Burë ndrojet, brenda një minuti, pa qenë kur hiqi së mur. A ndrojet, shkoj në tokë, e unë beta e vdekur mbi tokë. Jeta prej lumturis në tragedi dhe dhimbje. Për shëndetje dhe unë deshta të ndaj përjetimin tim me ju anonim. Isha 19 vjeqe kur u dashurova dhe shumë shpet dashurin e lidhëm në martes. Ishim shumë të lumtur dhe pse familja e burit përzishin gjithmonë për neve. S'kishte rëndësi sepse ne ishim një. Në moshën 20 vjeqare u bora nën e një vajze o sa ndjenje mirë. Kështu pas 3 viteve dolem jashtë shtetit, ishim dhe u ratua me dokumente e të gjitha, maj fali zoti, edhe një vajz e një djal, fëmijet rritëshin dhe përnojshim ashtu, vitet ikin, ne vetëm se u dashuroshim më shumë e më shumë në njeri tjetrin. Por fatë të keq, as kush nuk e din se çka pret në jetë, kur në ishim të lumtur se kur. Kur fëmijen ishim në moshën adoleshences, edhe një minut i zi, një minut që neve në ndryshoj jetën për milion shkallë. Burin ndroj jetë brenda një minuti, pa qenë kur hiqi së mur. A i ndroj jetë shkoj në tokë, e unë beta e vdekur mbi tokë. Gjithmon theme vete pse njerëzit qajnë për njeriun e vdekur, kur e qajnë në varezat, e nuk e qajnë njeriun e gjallë me shpirt të vdekur. Unë bylla për 2 vite, vetëm për fëmijet, e interesosha, e unë ba rrugën zdisha që të bëj. Familia ime në Kosovë, më dimonin, që ma bëjshin shqyqyr që je që atje se ti shekon këtu, qka kishe bo, këto fjalë më mbytëshin edhe më shumë. Në ato momente kisha nevoj për fjalë në kushluse, do një fjalë që të më mësonin diçka po jo. Familia burit shkua në Kosovë e krytën dvorimin e të gjitha kur u kthyem, më kërkuan të gjitha qka kam hargju që u paguaj. Dhe në pas të gjitha këtyre, pash se askush se ka vetëm se fëmijet i dhash vetës forcë, se më duhet të jetoj e të jem një nën e fort për tre antaret e ti dhe sa herë që e shoh fëmijet vetëm se më bëjnë më të fort. I falenderoj Zotit edhe pse jam në perëndim, duke jetu, fëmijet më dëgjojnë dhe i kam në rrugë të drejtë. Punoj kujdesem për ta deri në maksimum. Mundohem të bëhem edhe nën edhe babë. Nuk dua që ata të ndjejnë mungesën e babës, nuk dua që ata të ndjejnë mungesën e babës dhe pse e kanë. Kështu që sado që jenë në jetë lumtur apo në halle të drejtë, kur jetës nuk i dihet. Ndoshta lumturia shuhet në tragjedi e tragjedia në lumturi. Jam lexuese rregullt në historinë, disa më çuditën shumë, sidomos të çiftet tradhtia, jo vdërsimi e shumë tjera. Ju kisha lut, mësoni djani vlerin njeriu derisa të jetë një minutë e humb njërin tjetrin dhe ju ndrohet jeta prej bardh ju bëhet zi. Sa jeni luftoni për lumturi, për një jetë të lumtur dhe mendoni vdekjen. Ju përshëndes me gjithë të mira dhe lut Zotin që të gjithë që të jenë të lumtur në këtë jetë.